Pas 15 vitesh, Monika Levinski flet për skandalin seksual që tronditi jetën e saj dhe atë të Clinton, dhe e bën pikërisht në një moment kur pritet që Hillary Clinton të shpall kandidaturën e saj për zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Deri tani kam qenë e turpshme, me frikën se mund të përbëja problem për fushatën e saj, por nuk mund të mbaj jetën time pezull për 10 vjet të tjera, shprehet Levinski, aktualisht 40 vjeç. Me një diplomë për psikologji sociale, Monika akuzon presidentin e atëhershëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës se ka përfituar nga ajo, një 22 vjeçare naive në atë kohë, por njëkohësisht pranon se ishte e vetëdijshme për atë që po bënte. Ai ishte shefi im dhe përfitoi prej meje, pavarësisht se unë doja atë lidhje, por abuzimet ndodhen më pas, kur çdo gjë u bë publike dhe të gjithë më fajsonin mua, vazhdon ajo. Më tej tregon se është ndjerë poshtruar dhe ka dashur të vrasë veten disa herë. Levinski flet dhe për Hillary Clinton dhe rolin e saj në këtë histori, duke thënë se ajo kishte marrë përsipër fajin për këtë marrëdhënie, pasi ishte treguar neglizhente. Ajo këmbgul se asnjëherë nuk ka menduar për parat, as atëherë e as tani. Edhe pse pohon se i kishin ofruar 10 milion dollar për të mos folur, një deklaratë të cilët republikanët amerikan janë të gatshëm ta përdorin kundër Clinton, nëse kjo e fundit do të bëhet pjesë e garës presidenciale.